Mos dilni nga shtëpia, nuk do ta besoni ja sa shkojnë temperaturat ditën e nesërme. Ditën e diel moti parashikohet me mot të qëndrueshëm, orë të plota me diell, pa përjashtuar vranësira të pakta kalimtare nga orët e mesditës, kryesisht në relievet malore në lindje e juglindje të territorit. Sa i përket temperaturave, ato do të arrijnë në disa qytete në vlerën maksimale deri në 39 gradë Celsius. Era do të fryjë me drejtim juglindje, veri-perëndim me shpejtësi mesatare deri në 6 metra në sekondë. Valëzimi në det do të arrijë 1 deri në 2 ballë.